Action, the Albi Group. Cili është 50 ditë që i pari i Severis Kurti 2, si u përpilua programi dhe që ka pritet për ti, si është duke punuar njëra ndër ministrit kryesore, ajo për mjedis, planifikim hapsinor dhe infrastruktur, cilat janë prioritetet, cilat janë obligimet dhe ku do të merën investimet. Për këto dhe shumë që të tjera do të flasim sot me njëndër liderët në vetëvendosje, me njëndër të parët që ka themeluar këtë organizat, por edhe një ndër ministrat kryesor të kësaj qeverie, zotin Libon Aliu. Mirë se ashtë publikon. Mirë se gjej. E kisha të sakt për shkrimin, dhe më dhe njerë nga themeluosit, një ndër ministrat kryesor, resori ndër më të majnët, ju ka rënjise. Njerë nga themeluosit, po, dakart, aty kemi qenë, por në vetëvendosit gjithë kemi të ardhëm. Nga ndonjë levizja apo subjekti i maherëshëm, Ministria kryesore, se cili me ndonë për ministrinë e vetë që është kryesoria, njëjtë me ndonë Arben Vitia, njëjtë me ndonë Hekuran Morati, dhe se cila në pjesën e vetë e ka atë transin pa cilë nuk bënë, kështu që transisht me në gjitha. 38 pika nga programi gjithësajt janë për resore që ju drejtoni, është një plan ambicios me atë që parashë programi? Tash, edhe unë mund të mendoj tash prapë që ministria cilën unë udhëheqi ka një rëndësi të veçantë në qeverisje, dhe është dhamë që ministrisë së mjedisë dhe planifikim të hapsinor në shkuar nuk i është kushtuar rëndësi e madhe, përshkak se planifikimi hapsinor realisht dhe duhet ishte sfondi dhe strumbullari i të gjitha proceseve që ndodhi në vend. Nëse mendojmë për zhvillim të qëndrushëm që ka qenë fjalia e parë nëse cilin prej planeve strategjike të cili do resort në të shkuarën, kjo në kupton harmonin mes të mjedisit, zhvillimit ekonomik edhe aspektit social, e të gjitha këto nuk mund të paramendojmë pa planifikim. Apo planifikimi në vetëvetë nuk është tjesht planifikim në një letër, po është planifikim hapsinor, që i bie shpërndarje hapsinore të gjitha mundësive dhe zhvillimet që të bëhë në vend. Pra ndaj, Ministria Mjedisë dhe Planifikim të hapsinor në këtë aspekt, e tash bashkë me infrastrukturën, i bie me qenë një ministri shumë rëndësishme, e që po përpiqemi që në qeverisje ta ketë vendin e saj të duhur. Ngjecjet mrapa, pra fakti që në të shkuar nuk i është kushtuar rëndësi e madhe, tash në kupton që duhet të potencohet pak më tepër, të kushtohet më shumë mendje kësaj fushe, dhe rrëdhimisht të mund të balansohet me tjera dhe të i balansoj mbas edhe shumë vetëmtari në vend. Po, diskutomi edhe para se të fillojmë emisionin, pra ka pasur edhe kritika për atë që u quajtë vones e publikimit të programit qeveritar, pra vetëm të premten e kaluar u prezentua në qeveri. Pse u desh kashko kur ju jeni përgaditur, mund themi tashe pibije 13 vjetë, ose edhe më tepër për të ardhë në qeverisje? Po, sepse në mendje kemi gjithmonë qeverisit e kaluar atë cilat nuk kam pas realisht program, po nga pas vetëm vazhdimësi të projekteve të njëta, të cilat kanë qenë zakonisht projekte ad hoc. Dhe tash për të pas tamam program të mirëfillë qeverisës është e pa mundun që ide tua që i ki t'i vendosësh me njëherë një letër pa i balafaqu me realitetin që ekziston në ministrive. Pra, së pari është gjendja ekzistuese në ministri që të bënë që të analizosh atë, para se të mendosh për programin që kemi e vendos, dhe pasaj fërkimet apo konfliktet e mundshme dhe harmonizimet e mundshme të programit që përpiqemi ta instalojmë me projekte që janë në vazhdim e që kanë mbetur nga qeverisja e kaluar. Jo, keni pasur programin zgjedhor, jo vetëm një palë zgjedhor. Programin zgjedhor i paraqet synimet, qëllimet. Dhe ato qëllime, e synimet është vinë e balafaqon me realitetin që ti e hasë brenda ministris dhe balafaqon me projektet që janë duke ecë. Dhe një piesë e madhe këtë në projektet duke të shqyrtuon, analizon dhe të krahason me programin që synon të asjelësh. Dhe rrgjëdhimisht, kjo nënkupton
që vendosja një programi të ri, që është krejtësisht ndryshe nga programit e maherëshme qeverisë, kërkon merr kohë pak më tepër. Por natyrisht, është realizu për mendimin të mbrenda kohës, bile kemi pas presion që të bëjmë sa më shpejt, dhe kjo ka qenë e dobishme për të gjitha ministrit, dhe tash janë vendos binar të mirë të rrugtimit të gjitha punës në të gjitha ministrit. Sa pasqyrohet programi zgjedhor në programin qeveritar, se u tha në një rast që programi zgjedhor zakonisht është listë dëshira, ashtu që me program qeveritar duhet ballafaquar me realitet. Në këtë aspekt, ajo lista e dëshirave që është në programin zgjedhor, ti duhesh pikërisht instalimi tyre, merr kohë. Dhe unë mendoj që jemi sakt duke e implementu programin që e kemi pas. Përsa i përket ta zonë, për në ministri, programin zëdo. Në fushën e mjedisit, planifikimit hapsinor dhe infrastrukturës, tash jemi në implementim të ati programit që e kemi prezentu, të atyre synimev. Por gjithmonë duke pas parasysh edhe projektet ekzistuese, ato që vazhdojnë, dhe gjendjen ekzistuese që është bo. Ka diçka që ta zëm ka fillu dhe mund tjetë brenda lindjeve edhe të programit tonë, të cilën duhet me vazhdu të utje, ka diçka që mase duhet edhe me ndale, me ndërpreje, me fillu diçka nga fillimi. Kështu që kjo analizë në se cilën departement, veç, në se cilën ministri, nuk kupton, një farë punë të vazhdueshme sistematike në për të. Dhe kjo ka sjellë në këtë pikë. Dhe ka disa fusha, ju me njerë keni se në zëshëm të qështja e hidrocentralive dhe do të fillojmë me këtë, pra në një postim të 22 prillit keni thënë se kur shkoni në vizita e zyrtare, shini se lument janë byllur në gypa, keni thënë se ishtë ndruar rjedha normale, ka një dinamik në këtë mjedis. Qka do të bëhet me hidrocentralet ekzistuese dhe a do të ketë të tjera, si do të menagjohet? Sot të zom, sot në kam kërku nga sekretari që në lidhe me aplikimet e reja të bëhen në përputhje me ligjën, ashtu si e parashe. Pra ligjë i parashe që të ketë koncesion për hidrocentralet private. Dhe një gjohë t'il, me aqë sa kemi arrit të shohim në të gjitha procedurat, nuk është respektu. Pra ndaj, është e domozoshme që procedurat e t'ilat të ndërpritën për momentin dhe të vendoset ligji, baza ligjore dhe procedura duhur si pas ligjit për aplikimet e reja. Kjo në kupton që ato ndërpriten në mënyrën e jashtëligjshme që fare kanë shku deri tash, dhe vendosët ligjim në përsa i përket procedurës, si dhe cilësis dhe kontrolit të elaborateve mjedisore e ujore, kur bëtë fjallë për ato leje mjedisore e ujore që bëtë fjallë për hidrocentralën. E njëjta do të vazhdoj edhe me projekte tjera, edhe me fusha tjera, pra edhe me gurthyste, me të gjitha me radhë. Përveç kësaj, paralelisht me këtë, nuk do të thotë që do të mbyllen hidrocentralet, do të mbyllen, do të nërpitën aplikimet e reja për hidrocentralet në mënyra që fare e më bërë dhe rritash. Pra, nuk do të ketë aplikime për hidrocentralet, leje për hidrocentralet, me pa koncesion, ashtu si janë dhënë dhe rritash. Paralelisht me këtë, do të kryojmë një komision, të cilin në mendoj që mbaset premtën mëse largu, mund tjetë edhe nesër, se jemi duke punu në atë, ta kryojmë komision i cili do t'i shqyrtoj tash situatat ekzistu, sepse ka ankesat të shumëta. Ka ankesat të shumëta, ka vizitat shumëta në teren, dhe në basa saj që kemi po në teren, shumë që ka shkeli. Ta rduhet shien ku ka ndodhë shkeli, ka ndodhë në brenda institucionit, apo ka ndodhë nga ona operatorve, në basa ka ndodhë nga të dyjat, ose dhe janë krejtësisht në regull, po nga e që kemi po, nuk duket se janë regull. Pra kemi raste kur ne i shohim lumejt, po thuj gati të zbrazët, kemi raste kur shohim lumejt të vegjel, të cilët pritet të futen në përgypa, të zonë në është aji lumi i cili, jo në ta dy lumejt në shtërps, që vijen nga bjeshkët latë në përpark nacional, dhe arrin poshtë në hyrje të shtërpsës, e cili është në pikun e ti të ujit, të sasisë ujtë që ishte tash kër ishim ne, ti mundësh me e kalu me një hapt vetëm. Dhe imaginën e atë sasit vogël të ujtë të cilë të ata banore përdorin për edhe për ujtë pijes, e përdorin edhe për ujitje të tokave
bujqësore që kanë plantacione, mjedra, kështu me rrotë, mbjellura, të cilat edhe marrë subvencione nga ministria, ta që imaginon a i ujë do të futet në gypa, nuk di qëfar analizë është boshtë, sa si jarë zakonisht e vogële e ujët, ku krejt shtratja ti lumit, prej parkut nacional, prej pjesëve të sipër me të parkut nacional, është gërmu, kejta e shtratë, është dëmtuje në fut gypa, dhe janë mbulu shkeleshko. Dhe në këtë rrasë, qëfar masa do të mëtë? Këtë unë nuk mund të flasë prej pozitës e ministrit të japë mendim se do bëtë, kjo do bëtë, ajo. Ne e shojmë që është diçka e pa regullt aty. E shojmë që... E pa regullt që për dëmtojtë natyra, apo qëka nëse është bërë në... Në kuptimin e dëmit natyror. Kuptimin dëmit natyror, së pari. Pasa e shojmë që aspektin ligjor nuk janë dhënë me koncesion ashtu si që parashë e ligji. Dhe ne jemi të obliguam që të kryojmë komision i cili do të shqyrtoj të gjitha rastet një për një. Pasaj ato shqyrtime, letjen nga personat kompetent, i marrë një shqyrtojnë ato landë, si janë dhënë ato leje, si janë bërë ato hullumtime. Sa vlerësoni se do të zgjasë shqyrtimi? Unë mendoj që shqyrtimi do të mund të zgjasë me muaj, në basë edhe 6 muaj, në basë edhe më tepër, mund të gjallë së edhe deri 9 muaj, sepse ka rrasë shumë ta. Në varët edhe prej procedimit të një lande, sa ka, sa voluminozë është, si ka shku, a janë respektu letë, kushe ka vonë lendër të morë, kushe ka vonë lendë mjedisore, a është respektu procedura. E kështu më rralë, në kuptimin ligjor atë qështën e koncesion të këto më rralë, ku bie faj, kush është përgjec nëse ka ndo një dam. E kështu me ratë, gjitha këto mund të masilë në përfundimet të cilat qeveria e ka për të tyrë të di të mbroj edhe mjedisin, por edhe të mbroj në fund interesin edhe të operatorve, por edhe të qytetarve. Po të qytetarët janë ratë par, pasaj është mjedisi, po edhe operatorët, sëpse nuk mund të ketë zhvillim pa mbrojtjit mjedisit dhe nuk mund të ketë zhvillim të qëndrushëm pa përfshirë në qytetarëve, pa e respektu interesin e qytetarën. Dhe në këtë ras, kur flasim për hidrocentrale, kemi të bëjmë me prodhimin e energjisë elektrike. Kosova, si që dim, ka munges, ose shpesh detyrohet të blej rrymë, tarë si do të mbulohet konzumi e energjisë elektrike për nevojat e Kosovës? A do të ketë termocentral të ri, apo hidrocentrale të reja, cili është plani? Së pari, sasia e ujit në vendin tonë si potencial për prodhim të energjisë elektrike është e vogël. Nuk qënë pesh a hidrocentrali cili e rënën një lumë tonë prej majës bjeshkve deri posh, një lumë i vogël cili e dëmton natyren atje dhe po prodhej ka pak rrim. Ajo rrim është jashtëzakonisht pak në krahasim me nevojat që i ka vendi, në krahasim me sasin që e shpenzon, dhe sidomos kër e krahason me damin e madhë që është bo. Unë nuk mendoj që hidrocentralet janë ato cilat do të kishin me imbulu nevojat për energji alternative. Të duhet të mendojnë dhe mundësi tjera. Pastaj, vendi ka nevoj për stabilitet energjetik. Dhe këta stabilitet energjetik është Ministria e Ekonomisë, cilat do të merët me atë se si do të sigurohet. Ne gjithmonë duhet ta kemi parasysh edhe interesin e përgjithshëm, edhe mjedisin dhe interesin qytetarë. Por njëherë duhet të them, ne nuk kemi kundër hidrocentrale. Ne kemi pak ujra. Ujra dalin për Kosovës. Ato ujra duhet të trajtohen. Ato ujra duhet të menagjohen. Menagjimi i tyre nënkupton edhe penda, nënkupton edhe grumbullim të tyre. Grumbullimi i tyre automatikisht krijon mundësi për hidrocentrale. Për ndaj, ne nuk jemi domosdoshmërisht absolutisht kundër hidrocentraleve. Vetëm se ato duhet jenë në përputhje me kërkesat mjedisore, në përputhje me standardet që përsaktohen me ligj. Me programin qeveritar, tash, a pritet që pjesa tjetër e energjisë, pra kryesorja, të sigurohet duke ndërtuar termocentralin e ri, apo ndoshta licensohet aja, si që kemi përmendur shpesh? Me aq sa unë marrvesh, nuk marrvesh shumë nga kuptimi i prodhimit e energjisë, edhe nuk jam i fushës të temi në këtë pikë, jo gjithmonë e gjithë energjia alternative mund të siguroj stabilitetin energjitik në vend, sepse mbarët nga sasia ujit, mbarët nga energjia dritës, nga era, të cilat jo gjithmonë janë konstante, dhe ti nuk mund t'i parashikosh ato. Dhe stabilitetin nga njëherë
varet edhe nga termocentralet. Ne kemi termocentrale. Dhe termocentralet e sigurojnë atë bazën kryesore të energjisë, sigurinë. Dhe ju keni vënë theksin se duhet të revitalizohet Kosova A. Revitalizimi i Kosovës A, vendosja filtrave në Kosovën B, dhe nevoja eventuale për një termocentral 3, me qëfar kapaciteti, apo nuk do të ketë fare nevoj për termocentral 3, atë mbetet të bëjnë, këtë analizë të bëjnë ata të Ministrisë e Energjisë, bashkë me Kryeministrit, bashkë me Qeverinë e Përgjithësi, dhe të... Për 10 vjetë këni thënë se s'ka nevoj për termocentral 3, duhet të revitalizuar Kosova. Por gjithmonë duhet të kemi parasysh që këto të bëhen në në përputhje me kërkesat mjedisore. Brenda standarte, nuk ka zhvillim, ndërtim, apo ndonjë investim i cilë nuk ka ndikim natyrë. Të gjitha kanë. Por ato duhet jenë brenda kufive të pranushëm. Dhe duhet të vendosën këta kufi të pranushëm. Dhe duhet të vendosën. Dhe përsa i përket termocentralive, dhe këtyre që janë, edhe të atyre që eventualisht do të ndërtojnë. Për sot nuk mund të përjashtoni asnjë nga opcione. As ndërtimin e termocentrali 3, as Kosovën asë të revitalizohet. E para, unë nuk jam personi i cili do të mund të jip të mendim sa duhet përjashtuar ose jo termocentralit. Pre aspektit mjedisor, unë do doja që Kosova vetëm energji alternative të mjaftohej. Por është të mështirë. O shtona tjetër aspekti i zhvillimit ekonomikë. Për mes Ministrisë së zhvillimit ekonomik dhe përgjithësisht qeverisë, të cilët e kanë përgjithësinë që të përcaktohen në mënyrat e sigurim të energjisë. Nga ana e Ministrisë sonë, ne jemi të obligum që të vendosim kriteret qarta, ndaj këtyre investimeve të mundshme, që tjenë brenda kritereve të pranushme të mbrojtjes mjedisore. Zotë Jaliu, qka do bëhet me ndotjen e ajrit në cilën Prishtina ka problem, sidomos gjatë dimrit? Sot e kemi pas, të zëmë një konferencë bashkë me Gjajkën Japoneze, organizatën Gjajka Japoneze, cila Kosovën e kanë dihmu shumë përsa e përket qështis e ndotjes ajrit, monitorimit, kontrolit, publikimit të dhënave dhe propozimit të masave që duhet ndërmerë. Identifikimit të ndotësve e kështu me rohë. Edhe energjia nga termocentralit që prodhohet kryon ndotje. Kosova betë, azomi ka filtrat jo funksional. Dhe njëndër ndotësit kryesor të ambientit është edhe termocentrali Kosova B. Përderi sa Kosova A i ka të renovume filtrat dhe ndotja nga Kosova A është shumë e vërë. Nga Komisioni Evropian së të mbyllët. Edhe për shumë arsye tjera. Pastaj, është ndotja që vijen nga makinat, e cila kërkon një plan konkret urban, e që Komuna Prishtinës e ka bo tashmo këtë plan në mobilitetit të qëndru shumë urban, dhe nga i cili pritet që me aplikimin e ti të bëj paksimin e veturave në qendrë të qytetit. Tash mbetet më u pa i plan, a do të implementohet ashtu si është, a duhet ende të avancohet dhe mëtej, të azëm që të ketë linja të veçanta, këto shtigje të veçanta për autobus, të paksohet totalisht numri i veturave, këto vendime janë vendimet randa, nuk janë vendimet leta. Të azëm Ljubljana, si qytetet, qytetet e shumëtat e Evropës, që i kanë evitu makinat prej zonave qendrore, Zagrebi, e këto qytetet që tash kanë ndotje shumë të vogël, përdalim për Sarajevës, Shkupit e Prishtinës që kanë ende ndotje të madhe, ata kanë marë vendimet e cilat fillimisht nuk kanë qenë të lehta, nuk kanë qenë popullore, kanë qenë të gjithë kunder, ku me lonë veturat, ku me parkus, kemi ku me arqysh, marë në qender, po me faktin që është patash ku shkallën në për këto qytete dhe e shetë që numri veturave brenda zonave urbanë është eliminu fare, të gjithë qytetarët janë të lumtur me këtë fakt. Dhe prandaj kërkohet vendime ju shumë të leta edhe nga kryetarët e komunave, të cilët duhet me zvoglu numri makinave brenda zonave urbane, sepse një ndër ndotësit është makina, pastaj ndotës tjetër, këto të dyjat pra e përmenda se mund të evitohen me këto masë, ndërsa në do cë tjetër, po ashtu shumë e nënseshëm, në kohën e dimrit, shumë shkaktari, të themin, ndoshtë në do cë kryesor, e cili është edhe fështiri e vitushëm për një kohë, është nga ekonomitë familjare, të cilat ndezin që myrin për ngrohje. Mos harrojmë që
ne kemi shumë familje të varfra, të cilat përdorin qymyrin për ngroje. Ne që jetojmë zona urbane, që jetojmë më mirë të themi, dhe e përdorim energjinë elektrike për më ngrohë, se kemi lidhën me ngrohen qëndrore, dhe nuk e kemi shumë, ose përdorim pelet, sepse kemi komoditetin për atë punë. Ne nuk mund ta paramendojmë dhe që dikush mundet me pas ato. Dhe detyrohet me përdor qymyrin për ngroje, dhe nuk ka me qenë e lehtë të ndalohet qymyri plotësisht për ngrohje edhe për një kohë, pa pas në një zgjidhje alternative. Dhe kjo është sfidë jashtëzakonshme edhe e qeverisë, po edhe e komunës Prishtinës, edhe e ministrisë tonë. Pra duhet të analizohen mundësitë alternative, që nuk janë të lehta, e që mbase nuk mund të kenë zgjidhje të menjëhershme, do të kaloj kohë ndoshta, të cilat zonën e qytetit, në kohë dimri, kur përdoren stufat të cilat ndezin qymyr, ka me qenë pak më e vështirë me jevitu. Te infrastruktura rrugore, diçka që e keni përmendur edhe gjatë fushatës, por edhe që ka hyrë në programin qeveritar, është rruga Tetov-Prizren, e ka përmendur edhe kryeministri Kurti të premten. Kur besoni se do të filloj? Së parë du të filloj një studim fizibiliteti për atë rrugë. Së shpejti unë do të kem takim me drejtorin e drejtorisë rrugëve të Republikës e Maqedonisë, së të e jupi Jupi Ahmeti i Tetovës, o shqiptar, dhe unë mendoj që gjatë këti muaj do të kemi një takim ku do të flasim për interesin e dy anëshëm dhe mundësit e ndërtimit të asoj rrugë, cila do t'jenë sfidat pastaj për me ndërtu atë, ne dim që nuk janë të letat, pëse është zonë malorë, komplet sharën du të me kalu. Por ju e mendoni brenda mandatit tuaj qeverisës që ta realizoni? Realizimi i rrugës brenda mandatit nuk jam i sigur që mund të bëhet. Duhet me fillu me plan fizibiliteti, nga i cili pastaj dalin mundësit dhe dalin sasit e punve që kërkohen. Kuptohet edhe financime edhe gjitha me ra. Dhe pastaj... Keni të një para kalkulim? Para kalkulimet e tilan... Të sakta nuk ka dhe mund manipulojnë nëse kishëm e i folë, sepse mund dalin kësish ndryshë mas që të bod një studimi fizibilitet dhe një projekt. Pra është e fështirë që t'ja për shtash para vlerësim, sepse keme dal shumë leta i vlerësimit hidhët por, sepse është fështirë i kalkulu shumë prej pozitës ku jemi tash. Por pas një studimit fizibilitetit, po mund dalim edhe me vlerësimit, edhe me afatet kohore për për kurvën të re. Po është e rëndësishme që... Sot për sot nuk i keni, dhe më thonë. Sot për sot, ne në këtë vit, ne do të afillojmë studimin e fizibilitetit për... Cile është arsyeshmëria e një rrugë t'il? Arsyeshmëria e një rrugë t'il, atë që ne e mendojmë është e para lidhja e qytetarëve nga Republika e Maqedonisë së Veriut me Kosovën, e cila aktualisht bëhet vetëm përmes Shkup-Prishtinë. Në ndërkohë që një qytetar i Tetovës në rrugë duhet të vi për shkun të Iran shumicën e herave të vi në për Shkupën, në për Prishtinë, në për autostratë. Kalimi kufitar tjetër. Është pikalimi kufitar tjetër, i cili është pikalim të cilin ne kur shkojmë për Tetovë, shumicën e herave përdorim autostratën Prishtinë, Shkupë, Tetovë. Pra, është fështirë të mendohet që një pjesë e vogëli qytetarëve, vetëm ata që janë në zonë, aty që kalojnë kufirin a fërsi që e përdorin atë rrugë. Pra, kërimi autostradës Prishtin-Shkup, automatikisht e ka qitë jashtë funksionit, themi... Vetëm me autostrata, sërish mbrim më shpejtë se për para edhe në Tetovë. O, pra, dakord jam, dhe tash e njejta, nëse do të kishte më usiguru një lidhje letë prej Tetovës në Prizren, do të ishte e rëndësishme për të dyja vendet, edhe për Republikën e Maqedonisë së Veriut, por edhe për Kosovën. Do t'i bashkonte edhe shqiptarët të Tetovës me ata të Prizrenit, dhe qarkullimi i ne besojmë, pra edhe studimi fizibilitetit e nxjerratë, që do t'ishte i dobishëm dhe do t'ja lënte. Në qofse është për të bashkuar atër për shqiptarët në dyja anët, a keni para partë diska dhe për luginën e Preshevës që të ketë ndë një rrugë të re, qasje me të kejtë? Bashkimi gjithmonë në synimin tonë është një cakë të cilin ne nuk e braktisim.
Pra, çdo punë që ne e bëjmë, nuk, nëse do të mund të ishte kundër idesë bashkimit, nuk, bashkimi nuk në një shtetë. Po pra, në një shtetë. Të shqiptarëve, kur dhe në të armën. Fund-fund integrimin me shqiptarëve, sepse politikat e mdha, shpesheri diktojnë situata dhe i zvarrisin ato. Po thoni, nuk e një nësur dorë nga bashkimi i gjithë shqiptarëve në një shtetë. Duhet ta kemi të qartë një gjë, edhe te ideja e bashkimit të gjithë shqiptarëve në një shtetë. Ne nuk jemi për luftra të reja në Ballkan, të cilat automatikisht një deklarim, kur dikush kishë me thonë, ne duam bashkim të shqiptarë në një shtetë, të prishim shtetë, kështu me radhë. Tash jemi në situatë një shekull të ri, kur mundësit e krijimit të komunikimeve dhe zhvillimit ekonomik do të krijonin normalizim dhe integrim të vazhdueshëm edhe ndër shqiptarë, i cili do të ishte i dobishëm për paqen në Ballkan përgjithsisht. Pra, unë mendoj që integrimi i shqiptarëve ndërmjet veteve sa do të kishte më stabilizuar më tepër Ballkanin. Dhe mendoj që kjo rrugë ndik do të ndikon të mirë për këtë. Jo domosdoshmërisht që të shlyhen kufijtë ekzistues, i bie. Shlyerja e kufive ekzistues zakonisht ndodh nga represioni. Ndodh nga padrejtësitë që bën populli. Kur një popull nuk ka rrugë tjetër, ai pavarësohet, ai shlirohet vetë. Bën kryengritje dhe shlirohet. Momentin kur nifën të drejtat e njerëzve, derë dhe në vetë vendosit, themi, atëherë kjo e pakson rrezikun e shkatrimit shteteve. Kjo është tregu, është dëshmu historikisht. Pra, respektimi i të drejtave të qytetarve deri në vetë përcaktim, e pakson rrezikun e shkatrimit shteteve shumë më tepër se sa ndalimi asaj të drejte. Fund fundit ne shqiptarët e dim më së miri këtë. Pra, sa herë që shqiptarët kanë qenë më të pavarur nga Beogradi, edhe në Jugosllavi. Pra, nga vitin 1912 deri në 99-ën, kur jemi shliruar nga Serbia, në këto periudha të ndryshme ka pas periudha herë më të ashpra, herë më të buta. Periudhat më të qeta dhe më normale të marrëdhënieve ndërnjerëzore ndër shqiptarë e serb kanë qenë kohën kur ndikimi i Beogradit në Prishtinë ka qenë më i vogël. Pra në vitet 70-ta kur ndikimi i Beogradit ka qenë më i vogël në Prishtinë, edhe marrëdhëniet mes etnive kanë qenë më të mira. Pra vetëm këtë rast Beogradit të shqiptarët e Luginës po kalojmë tjetër temë. Etash. Po, me hym të njëjtë edhe çështja e shqiptarëve në Luginë sot ekzistojnë këto rrugët dhe kanalët, në do të shqiptarët e Preshevës, Bajanovës dhe Medvegjës, letë mund të arrinë. Edhe atë Bajanovës e Gjilanën e kanë pothuaj shumë afër. Në këtë pikë, lufta për shqiptarët në Preshevë, Bajanovës, është shumë a shumë luftë për të drejtat e tyre elementarës, sepse ata janë të rrezikum, por natyrisht edhe infrastrukturë, pse jo? Por gjithmonë prioritare do të jenë të drejtat elementare të tyre. Ata kanë. Jo, keni përmendur gjithkohon reciprocitet. Çka ka për serbët? Ne kemi thënë në Kosovë, edhe për shqiptarët në Luginë. Reciprocitetin si mos karshi Serbisë për të vendos, themi, mundësinë një marrëdhënie normale me Serbinë. Nuk mund të ketë marrëdhënie normale me Serbinë pa vendosur reciprocitet. Dhe një gjë e tillë është në synimin ton, edhe të qeverisjes, e cila edhe vendoset me kohën. Vetëm deri në shkallë mund të shkoj kjo çështja e reciprocitetit, se janë edhe këto ide për shkëmbimin e territoreve pastaj. Tu ta kemi të qartë që shkëmbimi i territoreve kur ti hyn në marrëdhënie të tilla si para pa barabartë ti del i ndom kesh në atë situatë. Edhe s'ka pse të hyj tema shkëmbimit të territoreve në momentin kur të dyja anët së pari kontrollohen nga Serbia, gati, themi, me ndikim, ku ne ndikimin sot në pjesën e veriut e kemi të përgjysmum, themi. Dhe në anën tjetër ne ulemi karshitun si të pabaravart në tavolinë. Për këtë arsye nuk na konvenon fundja hapet kjo çështje tash. Jo, nuk është vetëm kjo arsye që e hap. Reciprociteti i të drejtave është, si më thon, kundërshtim pik për pik. Jo domosdoshmërisht për të gjitha çështjet. Sepse në disa çështje ti ke më pas interes, se ti për shembull taksa 100% për të gjitha. Kjo taksa 100% për të gjitha ka qenë një blok taks karshi Serbisë, edhe ta zëmë edhe për lëndën e parë që ne kemi importu. Ne vendosëm reciprocitetin i cili ka një bazë ekonomike, një analizë ekonomike.
Dhe nga një analizë e tillë ne vendosim masat karshitëne, tu e pa interesin e Kosovës në rrotë parë. Tu i pa interesat e qytetarëve shqiptar në Preshevë Bojanovce Medveç. Shumë raste reciprociteti ka dëmtuar edhe qytetarët e Preshevës Bojanovce Medveçës. Pra, në këtë pikë edhe masat bllok mund të jenë të dëmshme. Prandaj kërkon një farë analize ku ti vendos çfarë masash vendos në Karshi Serbisë. Ne përcaktohemi se çfarë masash do vendosim Karshi Serbisë. Por reciprociteti do të ndodhë me Serbinë. Patjetër, se do të ndodhë. Edhe ekonomike edhe tregtare, edhe ekonomike edhe tregtare edhe këtu. Do të kur a keni parashikuar se kur mund të ndodhë? Nuk mund të them unë para për parashikimin, por e di vendimin politik e një lëvizjeve të vendosjes, një synimet e saj. Pra në këtë pikë nuk ka kompromis. Se nga njerë reciprociteti mund tjetë edhe fluid të interpretohet gjërësisht. Dhe e dim, ne e kishim taksën që e përmendit ju një Shqipërsin, pastaj atë që e prezentoj vetë qeveria Kurti një, cilat janë masat e reciprocitet dhe si do duket, tash kanë kaluar një muaj e gjysmë dhe nuk kemi asgjë të qartë. Të mos harrojmë që masat e të cilat shkaktojnë problemet e lashe, të bënim e knatësi, nuk i bënim e knatësi, nuk kemi pasion me bot domozorrëp në diçka e cila veç nga kryon knatësi. Jo, do të shohim interesin e vendit në atë. Apo su kundështim edhe nga BE-ja dhe nga SHBA-ja, që të mos kjetë reciprocitet tash për tash. Kur po kemi pas presion edhe për heqin e reciprocitet, të mos më arrojmë, vendosa reciprocitet është mos është përgjësia shtetit Kosovës. Ne përcaktojmë shtetësin tonë Karshi Serbisë në këtë pikë. E kisha ambasadorin Amerikanë thonë të nuk e inkurajojmë që qeveria Kosovës të vendosë reciprocitetin tash. Ne do t'i marim gjithmonë rekomandimet dhe mësimet apo propozimet që vinë edhe nga mishtë, për të mos harrojmë që në fund vendimet merë në qeverinë e Republikës Kosovës. Por kjo nuk është në një plan a faqë shkurt, ose ashtë faqë shpejt. Kjo mund të nabëj që ne të ndalëm të analizojmë qështit konkrete, të mira dhe dëmet, dhe në basë mira dhe dëmet vendosim. Edhe njerë po flasë, kur po them interesin e Kosovës, nuk po flasë duke mendu që interesi Kosovës në dëmë të qytetarëve të Preshevës, Bojanovës të Medveqës. Pra, kur them për interesin e Kosovës, mendoj edhe për të drejta të shqiptarën në Preshevë, Bojanovës të Medveqës. Ne nuk mund të marim vendime të cilat janë vendime që në emër të interesit Kosovës e të shkelim të drejtat e qytetarëve në Preshevë e nëse. Që ta qartësojmë për edhe të interesit qytetarëve tjerë që si janë shqiptarë në Kosovë? Pa tjetër, pa tjetër. Dhe të sërvele të tjerë? Jo, por gjithësësi, që është e hidrocentraleve. Që mos të anë djerë dikush nga konteksti për atë e në mizohë. Që përkëthejme të që është e hidrocentraleve. Unë kam qenë në Shtërpës dhe kom bo vizitën e pari ashtë vendit. Për shkak se, aty kanë qenë qytetarët më të zëshëm përse përket hidrocentraleve në gjithë Republikën e Kosovës. Kam protestuar bashkë edhe sërbet edhe shqiptarë. Ka pas protesta edhe për Deçan, edhe për Pej. Ka pas ma shumë të qoqërisë civile, nërsa aty kanë qenë qytetarë drejt për drejt që janë të prekon, pshatarë të cilt edhe janë arrestu, shqiptarë e sërbë bashkë, ato që ka fatë. Pra, dhe në këtë pikë, ne kemi pa që ata shqiptarë e sërbë kanë bo ankesë edhe në komunë, e cila e ka leju atë ndërtime, ata e cila e ka degradu të ashtë zonë në Brezovisës krejt, kanë bo asë ankesa edhe në Beograd, si qytetarë me nacionalitet sërbë, kanë pasë ankesa në qeverinë e Kosovës, për dhe nuk kanë gjithë askun mirë kuptim. Dhe kur tja afrosh e fletë me ta, dhe fletë për qështet konkrete, tje kuptën që e drejta për ujin, për këto, nuk nje komësi, nuk nje etni në këtë rast. Dhe në këtë pikë, ne kemi bo për pjekin tonë maksimale, për ata qytetarë njëjtë si për cilin dhe qytetarë ku do në Republikën e Kosovës. Për absolutisht nuk ka rëndësi fare qëfar gjuve flasin. Ajo që ka pëndodhë atje, është e dëmshme dhe duhet të ndalët. Dhe me që përmendëm dhe hynëm shkurtimisht... Dhe do doja që qytetarët shqiptarë të Preshevës, Bojanovce Medveqës të trajtohen kësisoj edhe nga Beograd. Dhe me që përmendëm edhe kanë qarkulluar dhe këto non papers kusërish është bërë ndarja në vija etnike, ju e filluat duke thënë se nuk mund të flasim për shkëmbime në kohën kur nuk jemi barabartë. Që i bie spari, Serbia duat ta një Kosovën dhe pastaj mund të flasim qoftë edhe për shkëmbim ose rregullim. Pikri, nuk do të thotë që vije ndonjëherë, nuk ka pse të vije që është ja shkëmbimi teritorial. Nuk ka pse të vije, sepse
ato që e thash fillim, nuk jemi për luftra, nuk jemi për luftra të reja, kur të prekën kufit, vizatimi kufive, nuk kupton lufta, nuk kupton konflikte. Çka nëse bëhet në mënyrë patësore me marrëveshjen ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit? Mund të ketë se duhet vendosen parime të qarta të vendosë atyre vijave. Faktin që për atë shkëmbimin territorial që përmendej, qite jashtë loje, fshatrat të tona, në tonë e Kurudhës, në Preshev, e të qite jashtë loje Bujanovci, qite jashtë loje Medvegja, fshatrat e Medvegjës, në ndërkohë që konsideroj që Ibri do tjetë vije kufirit, pra si këmbimi të rëshëmbimi territorial, pavarësisht a ka, s'ka njojë në fund, a e shka në dam të qytetarve. Dhe ato nuk sjellin zgjidhje paqësore, ato nuk janë zgjidhje paqësore. Ato janë pastaj burime të reja të represionit dhe të dëbimeve qytetare të reja. Prandaj, në këtë pikë, pa marrë parasysh ato çka është folur deri tash është, a do të përjashtohet absolutisht që të ketë ndonjë rregullim të territoreve me njëjë të ndërsjellë? Rregullimet e territoreve, të cilat shkaktojnë ndarje në vija etnike, për të cilat originën e kanë shpesher dhe genocidale, musarëm që ka dhe ka pasë dëbime së pastrim etnike në vend dhe në veri të vendit. Në mon, janë me mbi 11.000 qytetarë të dëbun nga veriu. Dhe pranimi i këti faktit... Këta argument të përdorin edhe Beogradi, shpres që në disa vend banime në Kosovë janë dëbuar ose kanë ikur sërbet. Tash ne duhet ta kemi parasysh që këtu vendosin dhe parimet. Qëfar parimet do vendosin? Të shumicës e popullësis, nëse sërbet kanë jetu në lagjet Prishtinës, qysh me abotash, Prishtinë me allona, qysh me atë nuk... Pra, egzistojnë vijat të cilat ndojnë teritore me kopaksi të saktume, për të cilat këtu kemi pasa dhe spastrime etnike. Përveç kësaj, kufiri historik mes Kosovës dhe Sërbis, prej kohës e vilajetit, ka qenë ky kufi. Ky kufi një që është sot, i vetëmi shtim nga kufiri i vjetër të Kosovës me Sërbin, po frasë para vitit 1912, është Leshaku. Është një grim teritor që është i ështu, edhe Leposavi që ka qenë brenda Kosovës. Pro, komplet ajo vije kufirit ka vazhdu dere në Sanxhak, dere në Bosne. Pro, se ka pasë vilajeti i Kosovës, se ka pasë atë pjesë në Sanxhakut dhe ka vazhdu dere në Bujanovës, me Bujanovës e Preshev. Pro, i gjithë kjo teritor, kjo vije kufirit që e ka sot Kosova, pjesën, themi, veri veri lindore të kufirit, kufiri veri lindore me Sërbin, faqë apo vija veri lindore e kufirit, me përjashtim të një copët vogël që është në Leshak, e tëra ka qenë në Kosovë. Dhe gjitha në këtu elemente që duhet mirën parasysh. Pra, dhe kur ti të hynë në një loj e cila flasim për teritore, për vizatime vijash, ti duhet me pasu shtrinë mrapa vetës, se duhet me qenë gati gjithëmon për një situatë të rejë. Dhe kjo pasaj është një zinxhir luftrave të reja, i mundësive të reja, i konflikteve të reja, dhe ne nuk do të donim të ishim shkaktar të krijimit të një zinxhiri të tillë, kur jemi në mundësinë që shqiptarët në Kosovë, bashkë me shqiptarët në Republikën e Shqipërisë, të zhvillohemi në territoret ku jetojmë, në të ardhmen të bashkohemi, të afrohemi, ata kemi të drejtën të bashkimit, shqiptarët në Preshev, Bujanovë ose Medvegj, të zhvillohen teritorin ku janë me kohën, pastaj të kenë mundësi të bashkohen Kosovës mbi parimet shnosha, edhe shqiptarët në Republikën e Maqedonisë të jetojnë gjithnjë më mirë. Në këtë pikë, ideja e po hy me idenë që kena me shkatru shtete, nuk është, ne synojmë që të jetojmë më mirë dhe të jetojmë më të sigurt. Shqiptarët në Balkan kanë vujtë... Kësoj vlenë edhe me bashkimin me Shqipërinë, Kosovës me Shqipërinë. Synimi është jetojmë më sigurt dhe më mirë. Njëjtë sikur sot në fushën energjisë, me marrëveshjen e ENCO-is, ne kemi vendosë marrëdhënien energjetike me Republikën e Shqipërisë, që është në dobinë të dyja palëve, njëjtë në të ardhmen të dobia e tjetuarit më mirë dhe më sigurt, nëse do të ishte bashkimi Kosovës me Shqipërinë, pse të mos ndodhte kjo? Deri tash keni thënë, do të ishte, tash po thoni nëse do të ishte. Jo, po, ne besojmë që është. Ne besojmë që është, unë pa flasë në kuptimin që nëse kjo është kështu, pse jo, a në besojmë që është kështu, sepse ne përshojmë në fushën energjisë, dhe mendojmë që
në mënyrë të natyrshme nga e shkuara lidhja ekonomike e shqiptarëve në Kosovë dhe në Shqipëri ka qenë ka ekzistuar gjithmonë. Ekziston gjuha, ekzistojnë zakonet, ekziston territori, kompaktësia territoriale, lidhja territoriale, nuk di cila është pengesa në këtë rast. Dhe rrjedhimisht edhe ju në një referendum, siç e keni parapara, keni përmendur shpesh, për bashkimin do të votonit po, si zoti Kurti siç e ka thënë. Dhe të risajemi duke folur për bashkime dhe ndarje, ka diçka që si pas marveshje së Washingtonit të 4 shtatorit, është dakorduar dhe i takon edhe resorit tuaj, ndërtimi autostradës e pasës, si shështë quajtur, Prishtin Merdare, linje sekurodore Nish Prishtin, po ashtu është para par lindja ajrore Prishtin Beograd, a do të ti realizoni këto saj për këtë ju e keni barën tash nga Kosovë? Këto kanë qenë, nuk është, ajo ka qenë një zotim, nuk është marveshje e cila ndërkoptarisht është na obligon. Por që po e nënvizojnë edhe në administrata Biden se presin që të zbatohet. E para, përse e përket autostradës nga Prishtina deri në Merdare, është projekt i cili lidhë koridor. Dhe është projekt i cili do të e kemi obligime, do të bëhet. Do të bëhet. Sa do të merë kohë? Sa do të merë kohë, unë mendoj që nuk do të merë edhe shumë kohë. Qështja e pandemijës e këto në ka qitë në situatat treja të rimendohen shumë qështje. Përse përket linje sekurudhore, Prishtin, Nish, jo para linje sekurudhore, Prishtin, Mitrovic, Leshak. Basi vje dhe soj radha. Por aktualisht ne jemi në një projekt të në cilin kemi hy në kredi të hekurudhës nga hanje lezit deri në Leshak, deri në veri. Dhe ne du të realizojmë këtë, sepse kemi hy në kredi, du të aqojmë këtë deri në fund. Dhe pastaj të filloj kjo tjetra, s'ka pëse të mos filloj nëse kjo lidh, nëse ekonomikisht është e dobishme, pra nëse do të kemi nevoja ekonomike për këtë, natërështë që do të mund të bëj, pse jo, ndoshta para se me bo këtë, ka me pas nevoj me bo hekurudh tre për Shqipëri, për obligin Shqipëri. Të desha ta thamë se, ju po i kemi në drejtim veriut të Sërbisë. Prandaj, ne nuk mund të përjashtojmë a priori, por s'kemi pëse të prioritizojmë të parën, në këtën me vua te. E para jemi në një, kemi hy në kredi dhe jemi në obligime për me Sërbin me që deri në Leshak. Dhe pëse të duhe pasaj të afiloni me njerë të dytën, base të duhe bëj e kurudha që në lidhë më Republikën e Shqipërisë, dhe... Vëtëm këtë duhe të thënë ju e një në qeveri, pra, ju i caktoni prioritetet. Po, pra, dakord jam. A do të bëni me Shqipëri para kësaj për Nish? Ate, po e them, aktualisht, ne jemi në projekten e kurudhës Hanje Lezit Leshak. O shkry një fazë, pritët filloj faza e dytë, prej Prishtinës dhe Mitrovicë dhe pasaj faza e tretë nga Mitrovica në Leshak. Ideja që të shmangët kjo dhe të bëtë rrugë tjetër, të shmangët veriju, është ide e dëmshme. Nuk do të shmangëni? Jo, nuk do të shmangëre. A nuk do të shmangët. A do të ketë hekurudhë për Shqipëri? Këto kanë qenë edhe në premtimi, të gjitha këto planet që i përmenda të studimit e fizibilitet, do të kenë të bëjnë me lidhen që i përmenda prezidentet tovë, lidhen hekurudhore me Shqipërin, për edhe lidhen baset të re automobilistike me Shkodrën. Në të ardhmen, e ka ekzistu gjithmon një ide që të krimit të koridorit blu, të famë shumë që e lidhë Adriatikun, jo në Adriatik deri nëse do të kemi realizim... Kjo nuk varët prej nash? Jo pra, po mos harrojmë, një pjesë e madhe këti koridori është realizu. Ne s'kemi pëse ngutemi, natyrisht. Por, du t'a kemi në opcion edhe një linje të tilë. Vetëm ju, zoti Aliu, ju keni kritikuar gjitha qeverite më parshme, se nuk po bëjnë shumë për lidhjen me Shqipërin, dhe tash kur jeni vetë në qeveri, o thoni, po presim fizibilitetin, po presim pra, po burokratizohet si proces. Po nuk mund të premtojmë, se në momentin kur thëmë që do t'a bëjmë, t'i kime më pytë mu kur, sa ka me kushtu krejt. Unë nuk mund të themë ty sa ka me kushtu pa pas një plan projekt asaj. Vjetë nga këni thëmë, do t'i bëjmë. Po pra, edhe unë po themë, për me bo, du të me pas për ne do t'a fillojmë me njëherë studimin e fizibilitet për këtë lidhje që e përmendëm. Pëso është edhe jetike edhe përmendëm.
Dhe pikat e tjera të marveshës së Washingtonit? Me do... Studim fizibiliteti për ujmanin, edhe kjo ju... Ndarja, pra, studim fizibiliteti për ndarën ujmanit. Studimi fizibiliteti për ndarën ujmanit i bie që ne të shohim se qka kemi ndërtu, qka na vynë e qas na vynë. Nëse diqka s'na vynë, atë reja apë në sërbinë. Shtu diqka, po mui me e kuptu. Edhe në një... Se si shrydzot uj nga ujmanit. Edhe një analizë në lidhe me studimin e fizibilitetit. Pra, hapat e pas marveshës që janë bërë nga qeveria Hoti, ka fillu në shumë qështje i hedhë jashtë shumë projektet moshme që janë që lidhën drejt për drejt me ujmanit. Asom edhe furnizime uj i Prishtinës. Furnizime uj i Prishtinës është ka qenë gjithmonë pjesë e projektet dhe edhe ideja e furnizim me uj edhe nga liqeni ujmanit. Pra, potenciali, mundësia e ujmanit është siguria edhe për qytetin e Prishtinës. Sot për sot, a keni qartësi në ministri se si të trajtohet? Për neve është mjaftë e qartë. Ideja e ndarjes së ujmanit është ideja cila e cenon interesin e vendit. Edhe pse sot për sot nuk është thënë ndarje, është thënë studim fizibiliteti për shfrytëzim të përbashkët. Për ndarje, është për me ndarje, sharing, për është ndarje, e ju i përgjigjeni për ndarje jo, por për të tjerat mund të... Zotimi thot share, ndarje, dhe studim fizibilitetit për ndarje me sërbimin, me sërbinë në këtë, nuk do të ketë studim fizibilitetit kësaj natyre. Ne mund të mendojmë që a mund në vyrë liqeni ujmanit neve, për e që kena mendojme sërbinë. Ose si mund të përdoret edhe nga Kosova dhe nga Sërbia, apo është e papranueshme që të përdoret nga Sërbia fare? Njëjtë qysh do të mund të përdore ndë një potencial që jashesim na Sërbis, energjia, po diqka tjetër, njëjtë eventualisht në ashtë në tardëmën mardhonjë ndërshtetërorë që na mujme shita të një diqka e që mund ka të bure nga është interesi shtetit, por ndarje, ndarje e të mirave, ku ata marë në hise në ujman, kjo jo. Zotë Jalju, ka disa projekte të rrugve infrastrukturore, autostrada për Gjilan, disa rrugë që kanë betur gjatë, pra kanë bajtur edhe zëvendësi juaj, zoti Durmishi, disa konferenca, shtypi cilat për i tyre do të realizohen, cilat do të rishikohen, si do të shkoj kjo çështja e asfaltit, si që i jemi referuar shpesh, edhe ne në media, por edhe ju si vetë vendosi. Në kësaj çështje kësa do shë fillimisht më fillu këtu prej kuptimit të planifikimit. Pra, të gjitha këto projekte kanë qenë projekte ad hoc, morën aty për aty. Po e bëjmë autostradën Dugazhinit. E pse po e bëjmë autostradën Dugazhinit? Qka kiti këndër Dugazhinit? Êshtë përgjigja, në zakonisht. A është bëndë një studim për këta? A kemi në plan hapsinor të Kosovës? A ka dikund? Pytjet jënë këthy me përgjigjin qka kiti këndër Dugazhinit. Pra, mania e madhe për projektet e infrastrukturës të cilat kemi pagu kostët madhe, dhe kemi pasat cilësi, jo të mirë, mundër me pa autostradën Prishtinë Vërmicë, mundër me pa damet që jënë bo, ka kushtu shtrejta e autostradën, mos harrojmë, autostradët tona kanë kushtu shumë shtrejtë sa në regjion, dhe të vazhdojmë me idene njëjtë, se do të vazhdojmë qësoj, të ndërtojmë, sepse kjo është vëllim, në ndërkohë që jemi para një kolapsi gati ekonomike, e kemi marrë vendin me borgje, ku veç Ministria e Infrastrukturës vetëm në fushën në qështjet e shpronësimit i ka 182 milion euro borgjë sot, ndërsa bugjetin për shpronësim brenda një vitit e ka 7.2 milion. Pra kanë bo projektet e infrastrukturës pa e bo shpronësimin fare. Kanë bo shpronësimin në vende ku s'ka pas nevoj fare. Ka raste kur toka t'i për me qira, sepse ta shenë të shtetit e janë shpronësu, e s'ka pas nevoj të shpronësohen, pra paret bugjetit janë shpenzu për shpronësime në një anë. Dhe në anën tjetër kanë fillu projekte pa i bo shpronësimet, dhe na sot hajmë penalti, që është rasti, jemi të rizikum për penaltive, që është rasti rrugës Prishtinë Mitrovice të Milosheva. Kjo ka qenë, së theme, një mënyrë e pa planifikume, në base edhe qëllimshme, që nuk di mënyrë ma inteligente për me damtu. E qëllimshme në aspektin që të ketë përfitime materiale, korupcion? Unë kam arsye të mendoj që sot kemi mri në borgjin për 182 milion euro, sepse nuk janë gjera që nuk shihen këto. Nuk është bërë kjo nga mosdia.
Pra ti e fillon një projekt pa e bosh punësimin. Me interes, me rëzikun, përfitimit të paligjshëm. Ka, dhe un personalisht mendoj se ka arsye për më mendu se ka qëndron mbrapa dhe edhe interesi përfitimit paligjshëm. Dhe këto kontrata duhet shikohen. Un kam dalë në teren, i kam pa ndërtimet e rrugve, i kam pa cilësit e dopta, i kam pa edhe pozicionet e mos realizuara, sa, të paguara. Sa do t'ju me ko rishikimi, se kujtohet shpesh, jo me shumë lavdia jo periudha e fillimit të mandatit në Prishtinë, kur ishit marrë me rishikime, por ishin bllokuar edhe ndërtimet dhe pastaj si zinxhir, edhe industri të tjera deri gati 2 vjet. Jo, nuk ka shku deri në 2 vjet. Ndalja e lejeve në komunën e Prishtinës ka zgjat më së largun ja 3 muaj. Do në 3 muajin e parë pa çuvesh një leje, kujtohet. Veç një leje. Pastaj kemi arrit brenda vitit të dytë me vendos kontrol në vendosën e lejeve dhe kemi të kalu cilin do vetë para prak në pagesat e taksave dhe në lejet e lëshuara. Pra, kur ti vendosë sistem, pastaj e shkon shumë shpejt, po në mënyrën kështu ku edhe atëherë lejet, pala, filloj ke ndërtimin, dhe mas i filloj ke ndërtimin, aplikoj ke për leje, këne i vazhdoj ke trajtimi lejes, ati e ndërtoj kësi krejtësir diçka tjetër, kjo është ndalë. Dhe sot, fillimi projekteve pa leje, nga Ministria e Mjedisë dhe Planifikimit Hapsinor, e cila është autoriteti që duhet t'jap leje, nuk duhet të ndodhë më, dhe do të ndalim. Pra, pa plan, të gjitha, a dini kush është ndërtuesi më i madh pa leje në Republikën e Kosovës, është qeveria, jo në institucionet. Qeveria, institucionet kanë ndërtu pa leje, institucionet kanë fillu autostrada, ne në komunë e Prishtinës, kërë patën fillu këtë pjesën e lidhjes autostradës nga Hibi, aty kush që lidhë deri të udhkryqet të Gjilani që lidhë, ajo pjesë. Ne ishim në trajtim të landëve, me dhonë leja atje. Ata veç fillun me gërmu atje. Komuna Prishtinës, asidencia kështë. Fillun me bosë gjerimin e rrugës në Veternik. Pa e konsultu fare Komune Prishtinës që kështë në plan me ndërtu rrugë nënte që lidhë e mshirin me lagjën e spitalit. E në fushat të gjitha premtojshin atë. E që mbeti sot e kësaj dite pa... Po, pra, të gjitha, dhe prus ka pas shembje, kështu me radhë. Pra, të gjitha këto projekte e mbonë në mënyrë të pa planifikume, pa koordinim fare. Pra, se cilin, në një moment fushate, jep zër, fillon pun, as këshyra ka nevoj për shpronësim, as kërgjo, as a ka me pas nevoj shteti pasaj, dhe hynë në dame. Me krasimet që po i bëm me Prishtinën, edhe sigur janë riprodhuar pozicionet e njejta dhe individet të njejt, jeni ju, jeni drejtori ju... I keni qenë drejtor urbanizmi, tash jeni me infrastrukturë dhe çështje që ndërlidhen. Drejtor inspektorati ka qenë zoti Xhelal Svesla, tash është ministër i brendshëm, edhe Hysen Dërmishi që ka qenë po ashtu infrastrukturës është zëvendës juaj. Hysen Dërmishi është një inxhinier i zoti me përvoj dhe e një jashtëzakonisht mirë që është në infrastrukturës. Dhe në komunë e Prishtinës ka shkëlqy në vendosin e cilësis në ndërtimin e rrugve, edhe në përgjithsisht në projektet e infrastrukturës. Dhe tash... Edhe pse ka pas edhe gjatë kohës së qeverisjes me Prishtinën ka pas vonesa, ka pas kritika, ka mbetur çështja e kurizit, ka mbetur disa rrugë. Po, është e vërtet. Pra, ka pas telashe të tilla të cilat janë trashëguar kryesisht. Nga projektet trashëgume. Por edhe që afatët pas ta jo në shtyrë disa... Edhe sot në shumë qështje, ta zonë, qështë në hidrocentraleve, në idenë, qëfarë unë do të mund të realizoj, kur do të funksionon të si duhe ministria, do të kryjë shumë a shpejt kjo qështja. Momentin që e shet që ka problemi sistemike brenda, që duhet të riorganizu, dhe paralelisht me projekte shumë të atidush mu marrë me riorganizimin e sistemi të brendshëm, dhe kjo të vënën. Pra, janë të gjitha procese. Ju pëdelni si një farë gjrim tim i vetëvendosjes për të menaxhuar me qështje që kanë të bëjnë me infrastrukturë, me inspektoriat. Ndoshta edhe pse jeni shumë... Kemi përvojnë, tash edhe të besuashëm të kryetarit dhe kryeministrit. Në haro ta bëjmë këtë punë herën e parë, tash përbëjmë prapë. Ajo që ka është të domozëshme, jo vetëm në ministrinë, në ministrinë ku u të heqionë, po në ministrinë tjera, është identifikimi qartë i të gjitha proceseve të brendshme, publikimi tyre dhe regullimi tyre. Pra, shumë aplikime të cilat përgjigjet ose vonohen, ose kështu e njëtë ka qenë situata në komunë e Prishtinës. Pra, është një veç në një përmas shumë atë madhe tash, është një përsëritje e asaj që kom arrit me pa në komunë e Prishtinës fillim. Pra, proceset jo transparente, e kështu më rrallë, ku deri sa futë është në to, merë kopa.
kështu pa ndodhë në Prishtinë, pa të nëshku disa muaj, dhe resa... Ju e përmendët edhe këtë mos koordinimin qeveri dhe qeverisje lokale, në atë rast ju ishit të qeverisja lokale si drejtori drejtoratit në Prishtinë, sot jeni në qeveri, zotin Shpenda Meti vazhdon të jetë tëri në fund të këti mandati kryetar i komunës, po bashkëpunoni me të? Po, në kam pas takim, kam pas në takim me zotin Shpenda Metin, dhe natyresht ajo shkretari Prishtinës, pavarësisht që jemi në subjekte të ndryshme politike, tash, për qështjet e projekteve ne jemi të obligu me njëftu ata në mënyrë të, dhe një kësisht të kemi bashkëpunim të ndërsjatë, me drejtorinë e urbanizmit të komunës Prishtinës, po ashtu, pra, si ministri që në linjen, si ministri e linjës është që lidhët me drejtorinë e urbanizmit, komunikimi ose të planifikimit që ndryshme, komunikimi është i drejt për drejt dhe i domosdoshëm. Për çka e keni pasur takimin? Për çështjet e ndryshme pikrisht të në aspektin e komunikimit. A jeni të kënaqur me bashkëpunimin deri tash? Po, mirë është, në linjë institucionale komunikoj mirë. Dhe jo vetëm e këtë, nuk ka komunë që do të kishte pengesa për me komuniku. Dhe me që përmendëm këtë që jeni në subjektet ndryshme, po e shojmë shpesh PSD-n duke protestuar ndaj qeverisë suaj, para 2-3 ditësh ndodhen edhe arestime, po shkak të një aksioni që e bën në tendërtesa e qeverisë. Duke që në dhe vetë disa ari arestuar në aksionet të tila dhe po ka edhe shpjegime se si tash ju që erdhe në qeveri, po e arestoni ish bashkëpunëtorët që duke bërt një të njërë që e keni bërë. Si po është i një? Sa herë që kemi protestu, ne kemi pas idejnë që edhe arrestohemi. Por i keni kritikuar qeverit se po bëjnë arrestime. E kemi pas synimin e qartë politikë, kemi pas aksionin i cili e ka adresu një qështë dhe ka sunu vedisimin qytetarë. Aksionet tona nuk kanë lëndu, nuk kanë pas të cak njërë, pra kanë qenë të natyrës pasore shpeshë lëndu më të ashpër. Dhe kanë qenë aksionet të cilat nga përvoja për ju themë, në cilën do protest që ka pas në dërhyrin ndaj nesh veçanërish në atët edhe shkurtit, po e filloj, po e marrë shemblën aty, pra, ne kemi qenë plësish paqësor, që është edhe është blesu edhe nga gjykatat pasaj, dhe dhuna e madhe policis ndaj protestuzve, ka pas përgjigje të protestuzve pasaj ndaj policve. Pra, një përgjigje e til ka qenë shpesher, ka ndodhë, por synimi ka qenë gjithmonë që protestat tjetë paqësore. Këto po janë simbolike. Mund ketë raste. Unë nuk asë që du të hynë në komentim. Unë vetë kam qenë pjese aksioneve të ngjashme. Pra, jam arrestu vetë. Shumë shpesh. Aksionet që ne i kemi bërë, kanë pas synim ngritjen e vedijës e qytetarët, organizimin masiv qytetarë. Pra, ndryshimet në vend, ne gjithë mund i kemi mendu për mes organizimit qytetarë. A të mund të amendoj edhe PSD-ja, madje duku unisur nga gjeneza njëjtë. Dhe në regull jemi me këtë punë. Ne, kur kemi reagu për dhunën e policisë në përstacione, pra, shpesher në përstacione, ne jemi ra, me dur lidhën, kemi kalu në përstuat atronë, ka ndesh me në friksum, me në ndalë në këtë mjërë, nuk ja ka në rritë me në ndalë. Pra, kjo është pjesa që nuk du të ndodhë. Por që të arrestohen, mund të arrestohen? Në momentin kuraj, a i ka me qenë potencialisht rëzik, ose të bëjnë një dëmë, a i ka me ndodhë dhe arrestimi ti. A për ndryshe, aktivitetin politik të tyre, apo të kujdo qoftë, për natyrisht që kanë të drejta bëjnë dhe leta bëjnë. Ka nevoj që të kritikohemi ne. Pra nuk po jazinit për të madhe që po ju kritikojnë dhe për aksione që po i bënë? Dhe doja ma shumë kreativitet, me thonë drejtën, kështu. Qëka s'pi pëllëqen? Jo, ne kemi qenë në atë ko, kemi lodhë shumë kohën për kreativitet. Kemi kalu kohë për ide se cili do tjetë aksion ju një radhës. Bashk me këta që po i bëjnë sot, kur thoni ne, këni se bashk. Dhe ata e kanë atë përvoj, dhe ata e kanë atë përvoj. Do të doja të shihja më te për kreativitet, do të tishtë i nevojshëm. E para, e dyta, nuk e di a mund të përsëritet e njëta në të njëta mënyrë tash.
apo është më shumë minim i asaj që gjë me e vunë në dyshim ato që ka ndodhur dikur. Por si të qoftë, nuk duhet fare as të hyjë më tej në këtë çështje. Mirë që protestohet. Si mbeti çështja e akuzës ndaj jush, javën e kaluar ishit sërish para gjykatës, edhe njerë që ka ndodhur, keni thënë se s'keni sent njoftuar. Tash do ta kemi në fillim të qershorit seancën, ku ne do të kemi rast me komentu akuzën, dhe në këtë pikë, unë mund të them që akt akuza për pos asoj lojës që është bërë me publikime, pra është majtë shërë, është qitë në momentin kur unë sa po e kam marë detyren nga Ministri i Infrastrukturës, zotë Arbana Brashe, ishë Ministri i Infrastrukturës, në momentin që e kam marë detyren, pak minuta më vonë, e kam marë këtë lajmë. Ju përthë një lojë, se kishte pra pastaj e nëshua një kumtes për media, ku e thanë se ju keni sentë njëftuar ko me parë, nga Prokuroria Themelion Prishtinë. Në fund kjo është qaru që nuk është, adin. Pra ka qenë kumtesa e parë, cila pastaj edhe u hëtëpush nga organi më i lartë. Pra ne, unë nuk kam qeni njëftu, nuk e di edhe me sa di unë asë njëri nga ata që janë në grupë aty. Por, e parë është kjo, e dyta është rasti. Rasti në vetë vete, po të kisha botë kundërtën, po të kisha dhonë leje, atërë dhëtë ishte legjitimi më ngritë akta kusa. Përsa e për këtë dhënjës e leve, procedurat janë të qarta, janë të përshkruara qartë. E ju vazhdojnë i thoni se ju keni bërë gjënë e duhur? Po, absolutisht shumë, kam bërë veprimin e drejtë dhe kam bërë veprimin e ligjshëm. Kjo është një cikur një polic i cili të me radar të denon ty, dhe i radari ma dje ka dhe kamerën, që të ka inqizu, të në këtë rast duhet gjykata të thot fjallën për fundimtare. Dhe gjykata pasaj, po të e thot fjallën, dhe gjykata ngritë pasaj polisit akta kuz pse ka denu, dikon që ka lën me që ka te kalu shpecin. Njëjtë, procedura shumë e qartë, plani regulativë shumë e qartë, plani regulativë nuk e kom bon, e ka bo ma dje dhe qeverisën e kalume, në vitin 2013 në vjesht, e ka miratu kuvendi komunal, e ka vërtetu liqëmërin e ti Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, e ka vërtetu harmonin e ti me dokumente tjera, pra po kjo Ministri, në të gjitha aspektet ka qenë plotësisht i liqëshëm, dhe aty për atë lokacion ka para po shkollë. Dhe kur e parashe shkollë, unë për aty mund të japë leje vetëm për shkollë. Nuk mund të japë leje për shtëpi, banimi. Pastaj, palet për të nërdë, po pse e keni qitë shkollën pronë private? Po nuk e kemi qitë ne, është qitë ajo. Nuk ka pasë në fundit kërkun prona tjera shtetërora aty, ose të komunës. Dhe që pa të bo? Atër e më kujtohet që i grupi parlamentari, i grupi asamblezve të PDK-s, që një eshin me këtë palin që e ka bo padin, e patën inisu rastin në kuvend komunal mja ndru të ashati, mja hjek për i shkollës, mja qitë banim. Dhe okej, thamë regullë, hiqeni, po ku peqetni? Edhe e propozu një vend. E patën propozu një vend prap të një privat tjetër. Pra mja hje këti, që ishte miki të në si me thonë, mja qitë një privatit tjetër prap shkollën të shati tjetërit. Dhe naturisht, unë kom pritë që në basat mund kalën në kuvend. Po të kalën të, i kishë marrë lejën këj. Dhe po ta kishë lirësu lishëmërin, ministria që është i lirë që ma i hapë, ndonë se dyshoj që se pa diskutime publike, nuk më ndoj që të kështë marrë përgjigje pozitive, por po të kalion të kështë të marrë lejen, por edhe kuvendi komunal për së dyti atëherë, nuk e kaloj vendimin e ti. Atër nuk ishte rrug tjetër, pos të refuzimit të lejes e ti. Dhe kjo ka qenë procedurë. Dhe të qkaj, aja tërpa të e së përdu me hy në detalët. Opozita kërkoj që ju tjep një dërhesje. Ju po thoni se s'ka se e keni bërë si pas ligjit. Unë, sa po të konfirmohet kjo qështja e në seansën e radhës. Unë me zhë peres të japë detalët edhe të prapavis. Edhe prapavis, ka prapavis. Po, edhe të prapavis, edhe që ka ndodhë me ato toka. Të kujtë kanë qenë ato toka. Shka nësë ju shpal fajtorë gjukata, në fundë? Shikon, unë jam gjithmonë kam qenë, themi, njëri organizatës. Dhe vendimet e mija sot,
dhe kur dhe herë kanë qenë për puthje, jo krym vete, asë njerë. Unë nuk bëjve prime krym vete. Këtë e vlerëson në fund fundit edhe qeveria, e vlerëson edhe subjekti politik, dhe unë e veprojmë për puthje edhe me qëndrimet e subjekti për nga vi. Nësë ju thotë qeveria dhe subjekti rini, do të rini. Nësë ju thotë largoni, do të rini. Nëse vlerëson që duhet me najtë, unë e ri. Nëse vlerëson që duhet me shku, pa asë një problem që në momentin e po. Opozita ka kërkuar dërhesin një piesë opozitës PDK-a në këtë rast. Mendoj që në këtë rast, mendoj që në këtë rast, po që se do të hiqesha, atër do të ishte fitore e atyre për që po flasë që e kanë lonë këtë atë zonë, pas një pronë komunale e kanë qenë dikur. Pro e tërë zona e Veternikut atje, që është Prishtina Re, Lagja Prishtina Re, e tërë zona nuk ki një parcel të vetme pronë të komunës. Të gjitha janë të privatizume, të gjitha janë private sot. Të gjitha janë këthy për mes gjykatave, të gjitha janë këthy në forma të mbrapshta në prona private, e nuk kanë qenë prona private. Dhe tash, kejta e zonë, kanë mitë, në natyrisht në fund është dashtë, edhe ata që kanë planifikuar është dashtë, dikun me lonë shkollën aty. Për gjitha të zonë, kërë ndërtojsh banim, dikun ki me lonë shkollë, ata kanë me pas nevoj për shkollë në zonë, së të aty në familjeve që jetojnë atje. Kanë me pas nevoj për një mjekësi familjare, kështu me rrallë. Dhe ato është dashtë dikun me qitë, dhe duhet me qitë dikun. Dikun kanë me vendosë ato. Plani ka para pa aty, në këtë parcel. Dhe, po që se, do të ndote kjo që përthëmon të tërhiqesh atash, absolutisht kjo të ishte fitore e madhe kundrejt interesit publik. Te keni përcjellur debatin e fundit pra me zonjën Donika Gërvala, është kërkuar nga PDK-ja dërhesja e saj lidhur me deklarimet për gjykatë speciale, ju si vetëvendosje keni votuar kundër gjykatës speciale, keni sinë kundër, e keni edhe i shefin e grupit parlamentar, zotin Recep Selimi, atje të arestuar. Si e patë këtë debat? Sulmi ndaj zëvendës kryeministrës dhe ministrës e jashme, zonjës Donika Gërvala, ka qeni sulmi ullët dhe i pa drejtë. Orë sulmu zonja Donika Gërvala për diçka që kukrën e fajë nuk e ka. Për diçka që kanë bo këta. E po i përmendet deklaratat për deponim të materialeve në gjykatë speciale. Këta e kanë bo gjykatën speciale. Ne kemi qenë kunder. Ne kemi qenë atë vedishëm që do të kemi dame për kësoj gjykatë. Dhe kemi alarmu sa kemi mund. Këta madje në kanë akuzu në të ko. More që jena më pro rëse, pro sërbe, kësi gjona, këtë. Tur i farë. Nofka edhe etiketa është kemi vujt në atë ko, pikrisht për këtë. Dhe sot është e patërshme, e në të patërshme, kur ndalën edhe në lidhë me gjykatën speciale, reagoj në atë mënyrë. Përse përket? Vetëm të kujtojmë, zonja Gërvala nuk ka qenë vetë vendosje dhe nuk ka qenë parlament. Përse përket vrasjeve të pas luftës dhe eventualisht do një krimi të bërë gjatë luftës. Ne është dashtë këtë pun të akrymë ne vetë. Dhe këtë ka adresu edhe ka adresu edhe zonja Donika Gërvala. Nëse për shembol unë nuk do të kisha dashtë me besu... Fajtoni me deklaratat e saj? Për shkak të ndonjë lidhje, jo. Unë personalisht nuk do të deponoja në gjykata speciale, unë do të deponoja në gjykata vendore. Por në munges të një gjykate vendore, dhe dështimi që gjykatat vendore të kryjnë punën si duhet në këtë qështje, ka kryu gjykatat speciale. Dhe ky është arsyetimi edhe i zonjës Donika Gërvala në ditë në kuvend. Ata kanë fy me fjalët ma të randa të mundshme atë edhe deputetin Saranda Bujeci. Më fymit kanë shku dherë në atë ma sot që janë të pa imaginush mundës më jasë më i besu që kanë mujtë me folë ata. Ndaj kujtë, ndaj Donika Gërvalës. Për atë deklarat të saj për deponim në gjykatë speciale. Dhe ndaj deputetës Saranda Bugujevci. Pro, kjo ka qenë tepër, për mu tepër e ullët, por që të regoni farë sikletit malë, nuk e di unë ku është sikletit. A kanë sikletin se e kanë bo vetë gjykatë speciale dhe për e din që kanë bo, a jo atë nuk e di. Edhe pse nga votimi dhe nga akta akuzat që është sot, ka dalim, atëher ishte për trafikim organesh, sot nuk përmendë në akta akuzën, edhe ku është edhe zotë i Recep Selimi. Ne kemi folit për gjykatën speciale, dhe ne sot kemi qëndrim të tilë të njëjtë për gjykatën speciale. Ne mendojmë që në gjykatën speciale po sulmohet, po goditet lufta jonë. Me faktin që goditet lufta jonë, goditet edhe shtetësia jonë.
dhe ne duhet të mbrojmë, të jemi bashkë në anën e mbrojtjes së luftës. Dhe urojmë që edhe të akuzuarit në Hagë që sot mbahen, të jenë unik në mbrojtjen e luftës dhe të drejtës tonë. Në të njëjtën kohë, zëvendës kryeministja e Kosovës thotë se ketë për deponimet e materialeve në këtë gjykatë speciale, që si pas jush është kundër luftës dhe kundër UÇK-s. Une edhe njerë po e potencoj, deponimet, deklarimet e saj, në lidhë me deponimet, i ka arsytu në seancën që e patë. Edhe pësë është në kundërshtim me qëndrimin tuaj dhe televizës dhe deklaroj që me dëshiren matë madhe edhe cili do t'i deponante pa dit për vraset e pas luftës, që unë mendoj që mos zgjidhe atyne dhe lënja pezur dhe këtyne, neve nga ka bo dam jarëzokonisht madhe dhe për duke mos i pasur gjykatat vendore dhe kjo është një realitet që e dim. Ja për jamar një shambull. A duhet deponuar në gjykatë speciale? Personat të cilët janë vrarë pas lufte, ka për tyne që unë si i ri i kam njoftë. Dhe për shumë për tyne, si dhe mos për njënën për tyne, kom pas një respekt jarë zakonisht madhë. Madhje kom qenë i organizum në organizim ilegal, në kohën kur kom pas respekt shumë për njënën për personave që ka qenë nga Lia Demokratike e Kosovës, e cili është vrarë. Kërë kom digju, për zotin Gjemal Mustafën të zonë, kërë kom digju që është vrarë, unë këmë mund me e besu, ne si tri kemi pas rast me e njoftë, pak në lagjën Dardania ty, dhe kemi pas një respekt madhë për te, për shkak të natyres, qëtësis ti dhe një vendosmërije që... Qëtë një insistoni që vrasja ti të zbardhët, në ka cila do gjykat? Pat e tash, ne do dënim që kjo të ndodhë nga gjykata jonë, ne nuk do dënim që të ndodhë në dam të shtetsis, por mos harroni, ata të prekurit, subjektivisht edhe të lidhën drejt për drejt nga të prekurit nga kjoj rast, mos menoni që mund të shkoj në situatët që të mendojnë që okej, letë të mos bëhet kjoj deponim. Ne do dënim që kjo, pro kemi mri në situatën që kemi sot gjykatë speciale përshkak se ka pas vrasje të pas luftës të pa drejta, të cilat nuk jenë zgjidh nga gjykatat tona. Pro është dy fesh problematike, e para, jënë kryu mundësit, pastaj, të mos flasë edhe për mënyre që si janë mbrojt edhe të akuzuarit në Hagë, sa kanë qenë. Shpesh herë, të akuzuarit në Hagë kanë qyrë me mbrojt vetën në dam të luftës. Dhe këtë gjitha këtu elemente e kanë shtru rrugën e kryimit të gjykatës speciale që e kemi nësë. Këtë qështjën e deponimit të garancive për të akuzuarit? Po, ne nuk jemi vendit tretë. Këtë kure kanë kërku palit edhe lirimin me kusht, nga gjykatësi është qaru situata që vendet, një vend i tret, do të mund të ishte eventualisht vendet cili do të mund të deponit. A duhet të punoj qeveria Kosovës që të siguroj një vend të tret që të garantoj? Qeveria e Kosovës nuk mund të komunikoj me gjykatën në mnyrë të drejt për drejt duke kërku vend të tret, si qeveri. Mund të abojnë këtë avokatët e tyre e krejt. E jona, si qeveri është që ne të ndihmojmë të akuzuarit dhe të përpiqemi që ata të kalojnë sa më mirë në pistolë dhe t'ja dalin sa më mirë dhe lufta jonë të mbrohet. Kjo është. Zoti Libur Naliu, natyrisht se do të kishim edhe shumë çështje të tjera, apo ju presim pas 100 ditësh të qeverisë. Faleminderit që ishit. Me shumë kënaqësi, ishte shumë kënaqësi, ju falenderoj shumë po ashtu. Faleminderit. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Interex, Cima Construction dhe Albi Group.